Sot jemi këtu për një tjetër ndalesë të rrugës përbashkët që lidhet me zbatimin e planit të ri të rritjes, një plan i cili po ecën si duhet dhe po na afron për ditë më shumë me Bashkimin Evropian. Ne jemi shumë krenarë sepse kemi praktikisht përmbushur deri më tani të gjitha pikat për zbatim dhe vazhdojmë me pikat e tjera sipas kalendarit, kur nuk kemi qenë më afër realizimit të një aspirate shumë shekullore, do thosha. Dhe nga ana tjetër më vjen mirë që ka një atmosferë të përgjithshme pozitive në këtë drejtim. Sa afër mendoni që do të finalizohet i gjithë procesi? Jemi shumë afër, nuk kemi qenë asnjëherë më afër, jemi shumë afër edhe besoj shumë që ne do t'i përmbushim të gjitha detyrimet tona, siç kemi paraparë edhe afatet me Komisionin Evropian dhe plani i përbashkët do të.